kanë insistu në Prishtinë e Prizren. Kanë insistuar edhe në Prishtinë e Prizren. Po nëjse, kjo është lexhimi im. Po. Jo, po e kemi parë. E kam vetëm në diçka. Më duket që ka ardhur koha. Nuk është reflektim vetëm kur humbet. Është reflektim edhe kur fiton në një formë enorme. Sigur që ka fitu lëvizja vetëvendosje në 14 shkurt. Dhe ulesh edhe reflekton. Do me thënë, duhet me e bo një analistë të mbranshme, lëvizja vetëvendosje. Dhe me e pa të rishikoj vetë vetën. Do me thënë, duhet me unis, me rishiku vetë vetën, me fillu me pa, me hartu strategjit e reja për vetë vetën, ku do të shkoj dhe cilë është vizionit ardhmes. Duhet me menagju ato që e ka marrë në 14 shkurt. Dhe këtu tash kemi probleme. Unë mendoj që lëvizja vetëvendosje me gjitha to nuk ka rrit me menagju këtë rritje enorme të saj dhe këta njerës të cilët kanë votu për të. Këta jënë këta njerës që kanë votu. Nuk ka tjerë, unë e zdi që ka tjerë njerës që kanë ardhë dhe kanë votu në zgjedhje lokale edhe pas kanë votu në zgjedhje qendrore. Unë zdi që janë, përveç diasporës, e cila ka pas në zgjedhje qendrore ka pas 150.000 duke ta sa kanë qenë 120.000 votus, kurse tani kemi pas ma pak dhe me të ndikun 15.000 nëse s'ka bëjë, unë diçka është të këtilë. Pra, lëvizave të vendosje duhet me umësu me këtë jetën e re, me qeverisen në nivelin qendrorë, dhe me kritë këtë laramani që e ka sot në nivelin lokal. Kjo është një farë balansi që duhet me bo qeverisja e Albin Kurtit, duhet mu marë tani me vetë vetën. E mirisht e fjallia që e nisi në intervjistën me Radio Evropa e Lirë, sepse nisi pikrisht aty ku duhet. Në më thënë nisi me vetë vetën, por nuk e elaboroj dhere në fund ato se që ka nisi. Në më thënë, esenca është merë fillimish me vetë vetën. Kjo puna ne dhe ata, ato që po e thotë Dardani, adin si mdu këtë mu. Mu mdu këtë si kur fmi të vegjël, kur i friksojshë me gogolin. Flej se ka marë gogolin me të hongër. Kjo është e njejta, sot. Mi u thonë njerëzve, votën e vetë vendosën se tjertë jënë kriminella. Po, qytetari ka të regu se ata për cilët ka mendu vetë vendosje në shkurt, dhe ata që kanë bo probleme, ose janë definu si problemi, në 14 shkurt ka përfundu ajo valle. Qytetarët në nivel komunal kanë vendosë me thonë prit, të shohim se nëse nuk ka diçka të dukshme, të prekshme, kriminel, gjithë ditë nuk ka me fjallë, ka me vepër, urnane dhe të shohem se cilat janë ato vepra që i kanë bo për me mujtë mishu në gjyqë. Këtu duhet funksionaj ato që kom tanë edhe më herët të qështja e prokurorisë. Në momentin që te ndanë dhe thu, këta njerës kanë marë pare, kanë vjedhë pare dhe tash miliona dhe tash në të ushti në fushatë, atë prokuroria duhet me njëherë me vepru. E përnda unë thëmë që duhet sistemi i drejtsisë në Kosovë më fuqizu për me mujtë me hecë për para. Qeverisja e mirë është elementi themelorë në një shtetë demokratikë. Dhe këta ka të shkrume edhe në faqën e vetë, të web faqën e vetë qeveria Kosovës,